më 22 dhjetor të vitit të kaluar, kryeministri Edi Rama i premtoi homologut grek Kyriakos Mitsotakis në Derviçan, gjatë vizitës në zonën e banuar nga minoriteti grek, se në atë shesh do të vendosej busi i teatrit, ish kryeministrit Konstantinos Mitsotakis. Kyriako jep fjalën që do vish këtu për t'inauguruar bashkë me mua dhe me se mund të jem prap kryeministër. Sheshin edhe vendosjen e bustit të ndjerit dhe të paruarit këtu në këtë zonë, babaj tue. 10 muaj më pas Edi Rama e përuroi bustin e ish kryeministrit grek Konstantinos Mitsotakis, por në ceremoni mungoi biri Kyriakos, ndoshta edhe për shkak të klimës disi të tensionuar midis dy qeverive, si pasojë çështjes Beleri. Kreu i qeverisë shqiptare vlerësoi figurën e ish kryeministrit grek Konstantinos Mitsotakis, i pari kryeministri i Greqisë që vizitoi Dropullin 32 vite më parë, i vetëdijshëm për çështjet që ndajnë dy vendet. Rama tha se kuptimet jo vetëm kalojnë, por e bëjnë më të fortë lidhjen e pandashme mes dy popujve, pavarësisht tallazave të politikës. Fatkeqësisht, hera erës politika elektorale me nevojat e saj jo domethënëse për fatet e vendeve dhe të popujve tan trazon edhe rrjedhën e natyrshme të vllazërisë së plasmuar qysh në lindjen e korave mes fqinjve si Shqipëria dhe Greqia. Por janë gjëra që kalojnë, edhe pse do të ishte mirë që të mos ndodhin, si shmirë do të ishte të mos ndodhin, po herë më lehtë dhe herë më vështirë, kalojnë dhe sherrë dhe keqkuptimet mes vëllezërish që jetojnë në shtëpi të ndryshme. Rama tha se minoriteti grek është pasuri e çmuar dhe u lidh se mes Shqipërisë dhe Greqisë. Po e mbyll duke uruar që Shqipëria e Greqia të kenë më shumë burra e gra të ngjashëm me njeriu në këtë bust, dhe që ky bust të shërbej brezave, por të mos e harruar asnjëherë se çka nga njëherë na ndan nuk e vlen kur atë që përjetësisht na bashkon, ne shqiptarët dhe grekët si dy popuj që ngjajnë si dy pika ujë. Pjesë e ceremonisë ishte edhe deputeti i Demokracisë së Re, ish ministri i jashtëm i Greqisë Dimitris Evarmopoulos, i cili shoqëronte ish kryeministrin Konstantinos Mitsotakis në vizitin e 32 viteve më parë. Me protokolie, isha shumë i ri para 32 vjetësh dhe isha pjesë e delegacionit të Mitsotakis dhe i kisha flokët të zinj, ndërsa ti duhet të kesh patur flokë. Unë mbush sheshi me njerëz kurse po kishit dal nga një sistemi izoluar dhe që atëherë ne dham sinjale për miqësinë. Dy vendet tona lidhen në shekuj. Ne kemi jetuar bashkë kur nuk kishte kufi dhe kemi patur njëri tjetrin shumë afër. Sot ura lidh se janë minoritarët grek në Shqipëri dhe emigrantët shqiptar në Greqi. Ceremonia vjoj me një shfaqje festive të minoritarëve të Dropullit, të veshur me kostume popullore të zonës.